Përshëndetje miq. Në ditën e sotme do përgatisim një mëngjes të shpejt të ngrohtë me miell misri. Në një tas do vendosim 7 lugë gjelle me miell misri. Do t'i hedhim gati një lugë çaj me kripë. Grim pak fare piper dhe vaj ulliri 30-40 ml. Do ta tresim me 1 litër qumësht dhe do ta vendosim në zjarr. Po më parë ta kemi tretur me miellin e misrit. Do shemi mëngjes që në ditët e ftohta të dimrit të shijon. Tresim që mos të ketë kokriza. Pasën e përgatitur, do t'a vëmë në zjarë dhe sërish do t'a përzjejmë. E vendosim në digan. Do t'a vëmë në zjarë dhe do t'a përzim deri sa masat të trashet. Vazhdojmë përzirjen edhe gjatë kohës që e kemi në zjarë. Duhet përzirë vazhdimisht sepse masa mund të bëhet me kokriza. Shtojmë një lugë çaj me kripë me erza vegeta. Kur masa fillon të trashet, atëherë në një digam kam hedhur 2 lugë gjelle me gjalp, i vendosim në zjarr. Do ta shkrim gjalpin dhe më pas do t'i hedhim gati një lugë çaj me spec të kuq të ëmbël. Masa filloi po trashet. E lëm dhe 2 minuta dhe e largojmë nga zjarri. Po gjatë gjithë kësaj kohe do ta përzijejmë. Është një mëngjes që nuk kërkon më shumë se 7-8 minuta kohë. Është i shijshëm dhe i ngrohtë për ditët e ftohta të dimrit. E stakojmë sopën dhe e lëmë në nxehtësinë e sopës. Në këtë kohë e merremi me gjalpin. Gjalpi ka shkrirë plotësisht. Do t'i hedhim një lugë çaj me spec të kuq të ëmbël. Do ta skuqim pak.
do ta largojmë nga zjarri. Speci u skuq plotësisht e largojmë nga zjarri. Pasi do ftohet pak. Pasa do ngri. Sipër do t'i hedhim dhe mill, më falni. Sipër do t'i hedhim edhe gjalpin e shkrirë me spec. E lëm të ftohet pak dhe më pas e shërbejmë. Pasi ftohet pak, masa fillon edhe ngrin. Kjo ishte edhe receta jon për sot. Faleminderit që më ndiqni.